Shehe, në optikën tuaj, Zoti Berisha, a e humbi betejën e parë para zgjedhore, le themi, duke mos regjistruar dot as me vulën, as me siglën e Partisë Demokratike në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, pavarësisht të betejave me 11 dhjetorin, me 18 dhjetorin, në kuvend, referendume? Unë nuk kam besu në herën. Apo dhe 8 janar, për të donë? Nuk kam besu që Berisha do marrë një vulë i firmë për të regjistruar. Unë besu që edhe Berisha e dim fort mirë këtë punë vetë që është e pamundur nga si që është burokracia shqiptare. Ato kanë qenë beteja politike të Berishës. Berisha e ka ditë, as i është dash vulja, as firma, as zyra. Këto janë gjitha beteja politike me tregu që ky është më i fort se sa Zoti Bashë. Dhe në fakt ka tregu që është më i fort. Flasim realisht. Si e ka treguar? Ka treguar, më unë gjykoj që po të jetë për numra poshtë. A do jetë zgjedhjet e 6 marsit për shembull një test? Që sigurisht që nuk do numëroj asnjëra pala as tjetra brenda Partisë Demokratike, ku do numëroj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do i numëroj, unë them, ndoshta ato mund të jenë aty aty. Por sidoqoftë, Berisha për herë të parë, një njeri që s'është kryet partisë, ka rikuperu goxha terren. Po? Ka rikuperu goxha terren. Berisha ka tifozët e vetë, ka njerëzit. Por a mjafton këto? Por ta bërë opozitën më të madhe, më të fortë, unë them që opozita në këtë mënyrë nuk bëhet as më e madhe, as më e fortë, dhe unë them pa? Që në këtë mënyrë i kemi bërë peshqesh Edi Ramës, ta thash një shans që nuk është më i madhi, po si do qoftë, është edhe kjo një test. I kemi bërë peshqesh disa bashki të rëndësishme të Shqipërisë, ja bëm Edi Ramës, ja dhuruam, kjo është e gjitha. Përsa i përket pasaj betejës politike do të vazhdoj kjo edhe në bas datës 6. Pra ne unë do i thoi atyre kolegve, mos e merni me kaq vrullë dhe me kaq inat. Do të se shumë populli është... Po, ka një punë tjetër me datë 22, pasaj duhet... Komisioni rithemelimit si pas të dhënave ato që farë kanë miratuar, do të zgjedhin më tej edhe kryetarin e Partisë Demokratike, sepse ata e kanë shkarkuar Zotin Basha nga kjo detyrë, por ende gjykata nuk ka folur, jemi ende brenda 30 ditëshit, megjithatë, shihni pak, zoti Shehi, në fakt, siglën, në fakt, shtëpia e lirisë, në këtë terminologji është vendosur të shkohet në zgjedhjet e 6 marsit, një ngjashmëri, le të themi përveç gjuhës edhe shkrimit, La Casa de la Libertà të Berlusconit, bashkë me shtëpinë e lirisë në Shqipëri. A mund të gjesh diçka më originale? Të unë them që ajo me që janë po? Të njëjtat, nuk shikoj të gjë të keqër. Që ne nuk duhet jemi pa tjetër original për çdo gjë që ndodhër. Po pranojt edhe kopje, do me thënë. Po pëse, ne a quesh Partia Demokratike kjo? Po? Edhe në Amerikë Partia Demokratike që si t'ja bëjmë edhe? Po pakte logo nuk e kemi të njëjtë. Një shqiptar për vato. Është tjetër emri, është tjetër gjë logo. Logo dhe sigla është identitet. Po, unë po them edhe logo nuk është e njëjtë, ka një farë ndryshimi flamuri. Ndryshon flamuri, shqiptar nga të italian. Po, sigurisht po flamuri Ana, më e parënsishme e kësaj më. Po me qënë se, jo, e dipë se e bëjtë të krasim, sepse u bë një betej e gjatë dhe u diskutua shumë për të folur për siglën, për vullën, për të ambajtur atë Partisë Demokratike, po të japë janari. Po të japë një shambë. Edhe përfundojmë të kjo. Edhe ne e kemi përdorë siglat e Italisë, pre Italia është i vënd këtu afrë, reflektohen ato, gjithë mënyrën si bëhet politikë, propagandë, imazhi. Atje, ta thash, pasaj këj grup që është mbledh atje, në fundit dhe ajo Casa de la Libertà këtë bënd të Berlusconi, mbledh dhe si me thënë gjithë aleatët, në e farë më njërë, mbledh dhe gjithë aleatët e qëndrës djathë, dhe disa herë janë mbriti. Nuk shikoj asë gjithë keqen në këtë mesun. Unë e dikoj shikoj të keqen. Ke një gjuhë që përdoret sipër nga shefat, qof Basha, qof Berisha, e cila reflektohet poshtë. Në qoftë të këto zotëri të cipër, si që ka ndodhë shumë herë, Meta, Rama, ky, Meta, Berisha, këto puqen prapë, basi e janë anët e mu, a i poblë i shkretë atje, që zjetë ke... Këtë në Bermudës që më shumë është katrorë, është një rrethën katrorë në faktë, më shumë se sa tre këndësh. Bravo, sa ma paske marë i denë, se kjo që përdore edhe Basha tre këndësh i Bermudës. Po të zgjerosh pak një katet, hy dhe Basha më brënda, bëhet katrori Bermudës kjo. Katrori Bermudës. Po unë them, a do ndjesh mirë, Basha po t'i thonë, je dhe ti ke katrori Bermudës. Këzoti Basha e përjashton vetën. Po mje pra, po të shikush, gjithë se kush është i mirë i mbi këtë tokë. Shoqë unë gjykoj që kjo lloj gjuhe, lën gjurmë brapa.
dhe le ngjurmë nga ato poshtë në të cilët ne do shkojmë, do marrim votat e re. Këtu në këtë lloj tifozlikë në përplasje, përplasen tifozët e partisë. Po kur shkohet për të votuar, merren votat e qytetarëve, ne duhet bindim qytetarët që jemi më të mirë se Edi Rama. A është më tepër në një zonë kaq të ngushtë që janë zgjedhjet lokale, që është interesi lokal i qytetarëve në zonën që mundohen të bindin militantët. Kush është më i mirë, ky shef apo ai shef? Atëherë kjo është betejë për shefat, s'është për bashkinë. Nuk i zhërbend shumë perspektivës politike. Disa i kanë rënë për shkurt nga këto PD-s, thonë që për ne është e rëndësishme që të eliminojmë Bashën. Ato të Bashës thonë për ne është e rëndësishme. Ja, për shembull, zoti Basha ka vënë emrin për grupin. Cili është trofeu që do merret në fund me grupin e rithemelimit? Thotë që është një garë për të dëmtuar Partinë Demokratike. Pra finalja dhe finishi ku do të shkojë grupi i rithemelimit me emrat e primareve të bërë, me emrat e kandidatëve të dalë në primare. Është garë për të dëmtuar Partinë Demokratike. Po edhe kjo nuk është analist tamam që bën zoti Basha. Pse nuk është analist tamam? Dhe nuk është. Ja, madje e vazhdon më tej. Zgjedh Ramën, mban Berishën dhe Metën, zgjedh Berishën dhe Metën dhe mban Ramën. Nga ato sofizmat e batutat mund të bëhen sa dush, po. A di si është puna? Dhe kjo që thot zoti Basha nuk është vërtet. Çfarë thot zoti Basha? Kjo thot bëhet për dëmtu PD-n e drejtë, domethënë me dëmtu Bashën, grupin që është për qark Bashës. Thotë domethënë çdo lëvizje që bëhet në emër të një ndryshimi, çdo e drejtë që kanë me mirë antar, për të pretenduar gjëra të ndryshme, qofshin dhe të gabuara, duhet i nështrohen dashamirësisë Bashës, se ndryshe këto dëmtore, po pse kush është posedusi i PD-s, për te qelësave zyrës e vullës, i PD-s si tradit politike, si Basha është, vetëm kjo qeka, çdo gjë që shkon gjatë kundër linjës Bashës, qenka për dëmtu PD-n, dhe mënyrë automatike dëmton opozitën, dhe mënyrë automatike është i lidhë. Kuptoti me Edi Rama, po nuk qëndron më kjo lloj filozofie që përdor Basha 1, as ajo e Berishës 2, sepse këto janë dy grupe që duan ta asgjësojnë njëri tjetrin. Ka një filozofi të tretë, në fakt që vjen nga LSI-a, të tmerruar nga primaret e djeshme të jashtëzakonshme, deputeti Basha, i cili mashtroi për 10 vite si bëri kur, tani provokon LSI-n për të shmangur vëmendjen nga kandidatët që caktohen me zarfa. Zoti Berisha bëri ato të cilat, në fakt, zoti Basha i kishte premtuar prej 8 vjetësh, bërin e primareve. Unë kam frikë që kjo që thotit 3 këndë që përbët 6 këndë që 7 këndë, dhe është i gjë që... Kush është futur tjetër? Po them, nuk kupton më gjë populli, unë prandaj du të thjesoj skemën. Edhe njëherë po i drejtojmë shqiptarëve. Ne kishim nevojt, kishim nga një kandidat për çdo zonë, që i tregoni Edi Ramës, Partisë Socialiste, shqiptarëve në radhë parë. Që opozita ka energjitë mjaftushme, ka dëshirë të përbalët me të keqet, edhe të japë një shpresë shqiptarëve. Në këtë lojë formuli që po hymë, këtu do ketë dhe fitimtarë dhe tu më kanë frikë që s'ka për të pasë pare. Fitimtarë dhe jenë ndaj nga krau Edi Ramës. Në këtë punë do jemi gjithë... Kur zjenë dy vetë, fitor një tretë të popullit. Do jemi gjithë në këto, ajo fitoria do jetë si fitore Pirrës. Kushdo fitof nga këto grupet atje poshtë. E me gjithate, me që i kanë hyrë kësaj pune, dhe është e kotë mërëmi të shqita, ta saldojmë, ta arnojmë këtë qarje të madhe, le të shkojnë deri në fund, të mbaroj kjo histori, të thash, do t'i ftoja vetëm ta moderojnë gjuhën, sepse nuk janë vetëm ato 2-3 vetë atje më brënda, janë me mira shqiptarë, të thash, edhe sherrit transmitohet deri poshtë, edhe në mënyrë më agresive. Se në qofë se unë që jam i shkolluar e gojdiun, kam i eksperiencë politike, administrative, përdorë, flasë keqë, qëfar presën që aji që është atje poshtë, pa shkollën, arsimimin tim, pa mundësit e mija, me vështirësit e jetesës që ka tjetë, ka që i këthjellët në mendim, në këtë lojtë turbulence që e kemi kryu me durët tona. Prandaj, do t'i ftojat, kejnë një sens moderacionin këtë punë, por betejën politike, kush është i mirë, kush është i kejnë, leta vazhdojnë. Bilës PD-ja duhet e kështë fillu me vite këtë punër. Këto janë rezultati një mbyllje, një hermetizimi politik e rendjes mas shefit, që shefi është Perëndia. Shefit vjetër dhe shefit ri. Dhe si që na del historia... Tani është me qliruar zoti Basha në optikën tue? Unë nuk e di sa është me qliruar të ma shu, por unë gjukoj që zoti Basha, të gjithë Bashë, kur bën zgjedhjet e fundit, morëm rreth 20%. Zoti Basha sot ato 20% nuk i merë ma. Edhe për këtë duhet a gjej pasaj fajtorin vete, kuptoti, i ka ardhë nga ato më brënda. E thot,
Grupi i themelimit është në dëm të Partisë Demokratike. Dëm pra Partisë Demokratike, ato të ri grupit themelimit thon, është ai në dëm të kësaj pune. Thotë kështu që unë gjykoj që një analizë në katror. Jemi në një rreth në katror. Kjo në një analizë normale të thjesht, unë kam pa gjithnjë shansin duke u larguar këto personazhe. Konfliktin e kanë prodhuar këto. Se po duke sigur konfliktin e kanë prodhuar të tjerët. Sigur ja kanë për situatë që ndodhi ja kemi faj ne. Po pse ne ja kishim për mirë besimin e teprum që i kishin dhënë njëri tjetrit, për mungesën e respektimit të institucionit partijak me njëri tjetrin. Ne ja pasim e fajnë, e kam pas vetë, duhet përgjigjen vetë, dhe duhet kena dhe, si të thush, ndershmërim për të reflektuar për këtë punë. Vetë që të to, zotëri të reflektojnë për këtë punë, këto mundohen, gjejnë faqtorë, ku do që janë. Kësë është ndershme kjo, për të ju drejtu qytetarëve, po pasajnë luftën politike, përdoren gjithë mjetët. Ky është mesazhi im, prandaj ta thash, nuk jemi puq asnjë grup. Thotë ja, jo për të bërë atë, si më thon, kodardin, më u largu nga betejë, sepse ne i kemi ftuar qytetarët, ato që na ndjekin, të shkojnë, të votojnë një a dy e skarën si nga kandidat. Nëse ju nuk i bëni një thirrje të qartë. Cilin kandidat shkojnë votojnë? Jo, kemi bërë. Ate që gjykojnë, ate më të mirin, po rrethin e vetëm. Mbaroj kjo punë. Gjithnjë brenda opozitës. Kjo është thirrje, kjo është kontributi modest që i them unë, në emrin tim, por ato zotërit e tjerë flasin vetë. Unë këtë thirrje i bëj. Qytetarët e Shqipërisë, ato që keni votuar ju kënd, sa do pak jeni, shkoni votoni një nga kandidatët opozitar, ai që ju duket ju më i mirë për qytetin tuaj, për ato 6 qytete, për te ndarjes që kanë Tiranë, Bashë, Berisha, sepse ai zotëria atje do ju përfaqësoj juve. Për kaq pak kohë sa është, po sidoqoftë, është një sinjal pozitiv. Ky është mesazhi im, është i thjeshtë, elementar. Ju falenderoj shumë, me këtë mesazh kemi ardhur në fund të frontline-it. Ju falenderoj që ishit në studio. Mirë, faleminderit dhe juve të nderuar teleshikues që na ndoqët. Ju kujtoj që ky emision mundësohet nga pia energjike e prodhuar në Holand, Loaded with Energy, bashkë dëshimi të enjtën me një betejë të rëndësishme politike. Qëndroni me Frontline dhe News 24. Mirupafshim.